Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK ka dorëzuar këtë dëpremtë pranë gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, kërkesën për mas arrest shtëpie të ngritur për ish-kryeministrin Sali Berisha. Gjykata ka njoftuar se seansa dëgjimore për Berishën do të mbahet të martën e 26 dhjetorit në orën 10. Në këtë seancë pritet të dëgjohen palët e përfshira ku vetë gjykata do të thras prokurorët e SPAK dhe avokatët mbrojtës të ish-kryeministrit. Ky i fundit nuk e ka konfirmuar praninë, teksa ka thënë vetëm se do të konsultohet me avokatët e tij. Në votimin e seancës të sejntës në më pak se 9 minuta, me 75 vota pro kuvendi miratoi kërkesën e prokurorisë posaçme SPAK për të kërkuar arrestimin e Sali Berishës. SPAK ka kërkuar përkrehjen e rithemelimit, pas heqjes së imunitetit si deputet, masën e sigurisë detyrim paraqitje dhe bllokim pasaporte për të ndaluar një skenar që do ta shitë Berishën të largohej jashtë vendit.